Dashurmisht e televizionit Dasma, jemi në Prifest Film 2014, ku po zhvillohet në Prishtinë. Janë gjithsej 60 filma, me sa e di, në 7 kategori, prej tyre 3 kategori janë konkuruese, kurse tjerat janë kategori promovuese. Kisha pas dëshirë që njerës me përcjell ma shumë filmat, jo vetëm për film fest, po me përcjell edhe në kene mpa edhe teatrin. Po Mariza, është fan se filmet? Sigurisht që ja. Për herë të partë, në televizionin tonë është nderuar kryetari komunës Shpenda Meti. Po mirë, unë jem një adhurues i madh i kulturës, po sasërisht filmit. Që është dashuria për juve, zotë Ameti? Dashuria është...